Spokënaqeni në çik apo? Spokënaqeni shumë, spokënaqeni shumë. Spokënaqeni shumë. Spokënaqeni apo jo? Albano. Po apo jo? O Albano. Spokënaqeni ju sot. Albano. Hajde. Gjithmonë ke dashur një grua labet vërtet. Në këtë faqe po se ke pasur. Do të thonë jam përshtatur ca si labe, po labet vërtet. Të kam gjetur një që do thuash faleminderit dy. Mirë. Faleminderit. Çfarë di them? Burro. Po ku je më erita lati që më ke marrë zemrën, ku je? Dhe gruaja jote jam o buri dhe o... Gruaja jote o gruaja e burit, o burit dhe o... Po qështë të ka vla jo vla? Qa po vla, mirë, shike që... Mirë, po pëse që... Je mbajtër e qikmin me shëndet. E, Leri, këto tani po, sot do na vinë ata që nuk na kërkojnë vajzën. Qa këta që na kërkojnë vajzën? Do ma tojnë vajzën, mor se na ngelin dhe derë. O, kush ma kërkojnë vajzën mua se i fje brinjë të përinjë. Ore, nushua e bushua të thot, të gjo vlajnë tënë, su se të kam si vlarë, më kesi motër, gjo mua. Jemi bure grua 24 vjetë, vla, motër, motër, vla. Vajzën ti me se kërkon njeri se japet kafka me mërmerë. Dëgjo, të keqen, gjithë jetën të kam dëgjuar. Një herë të vetme më dëgjo se do vdes. Që tani do vdes, do më dëgjosh apo jo? Po që që të vdes, do të dëgjoj atë bashkë. Ashtu, të keqen, o vlajnë, o zëmra motërës tënde. Do dëgjoj, mirë, mirë. Dëgjoj tani, ata janë njerës të qetë, të butë, të mirë. Jo, po mos të jenë të qetë, po të dua se e të regoj, fje kafka me mërmeri, fje kafka. Nushua më tha që vinë sot. Edhe nuk e di një gjaketë, ani unë vinë nga parukeria. Po ti sot na shole babab. Po ta të bëjmë lajmëroj në telefon. Po ti ishim lara ma vrizë. Të keqen. Roza, ti e vajza e rritës dhe Albanos. Te plane dhe të uove, nuk të bëjt bonë fare, se të farë të fona ta. Hajde vla, hajde, hajde. Ama. Keqen mami, hajde vaj mami. O vla, si e vla. Ku jesh mirti babit, o vlaj, o vlaj, vogli babit, hajde. Po për se sa erda të zhvishëm njërë të radhë, njërë. Hajde, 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 pëse më thirë të kaj shumë qenë. Qyqa, ka nartë të të kërkojnë, keqen mami, se më ngele në derë. Kush më kërkojnë? Më ngele në derë, do të martojmë? Ta martojmë. Këtë do martoni ju, mora. Ti ke qenë mami jo, të vllai mami, të hajde këtu shtëpi. Po jo, mi mam. Vllai vogël i babit, dëgjoj babin. Ti mas se unë kam pushim. Dëgjoj babin çfarë thotë, dëgjoj babin. Jo. Ti e di që unë jam betuar. Më mi të varros me duart e mia se të martoj. Po jam betuar asaj sot, jo. Ja, më hëngri kjo sot. Ju betova asaj sot do martohesh dhe bësh për babin. Ke qenë mami, o vllai mami. Jo, shtëpi mami. Ua, janë njerëz të mirë, të qetë, ka thënë ushua. Ua, po të qetë. Ç'është ky qef me të keqen mami? Çyç sa vjeç e je? Më ngelet të keqen mami. Shoqja di ke me burr. Na ngelen në derë, vajte kat, vajte kat me vjeç, na ngelen në derë. Jo. Albano, çik seriozën, çik serioz. Çe fund duhet të ri akoma për çefin tim, mama. Po kuptoj me mama, po zot gjoj gratë lagjes me të keqen mami, më thon ngeli çufar në derë. Po këta breziri moj grua, moj mosh shpirti vllajt. O motre vllajt, dëgjoj. Ju e dini se po martove ikën çefi. E di sa çe bëjmë me atë që jemi të martuar. Po me mama, e di. Kam pasur dëgjoj, kam pasur jetën. E di vllase, unë ju dëgjoj. Unë kam pasur jetën aq bosh. Unë kam pasur jetën aq bosh. Çaj kërkon ndarim mamas ti na për natë. Unë çojsha, shikoj çet kot kam pasur para martesës. Çojsha, pija kafe, loja me shokët, i kanë në plazh, juanim femra, bridhim disco me gjëra. Çaj jetës kjo, çohet njeriu tani gjithë energji. Lan banjën, lan nenën. Merë atë qeskën e atyre të banjë si shumë në gjesë të të kjo, i dhe pashe edhe. E shikon mami e shumë bukur. Po ka i e të arritë. E familja, është mi të gjitha zemra mamit. Edhe janë njërës të qetë, të mirë, të nuk jam e përgatitur për këto lojete. Am nga që më gjokë do. Albano, dë gjo. Një herë të vetëme. Se një vajzë të vogël kam e kam si vla. Shikon. Dë gjo mua. Ata bëjnë mirë të janë njërës të qetë. Se me vajzën ti me smere njerës dhe pa qetë, se ju hapet kafka me... Zuli dhe Cupi. Me mërmerë, moj. Jeni prindit e Visjanit, dhe keni ardhën të takoni kryshit. Erdhën. Bëkshu si pjeshke kulturuar, që thot babi? Ajda, no, do të put në dhe. O, ma. Keq që vlaj, mami. Nuk kam në plan të martoni. Njëse erdhët. Aje. Unë jam. Aje. Unë jam. Gjithë qysh. Mi se erdhë. Ani. Apo shka, apo dënë, apo shkon? Shumë bukur. Aje. Burri Albanua. Aje. Jemi. Aje. Nushua. Gjithë qysh. Hajde për qika babs. Hajde për te bab. Jam të qeshë. Qysh je. Na, me aqa. Gjithë qysh. Gjithë qysh. Aje. Jam. Ku je? Këtu për bab. Shka. I cik. Po. Shumicën e ka. Urdro. Qire tash? Urdroni. Po.
Po këtu ka marrë dhe me grun, edhe me djalin. Po ku janë? Po jo, po hym një nga një se du me marrë se cili dërtokitjet e veta. Urdron. Gruja. Qysh je, bre? Faleminderit. A je? Qysh je? A je? A je? Aie, ali po tash. Çe, po. Aje se falta te. A se falta ka to to le pe Kosove pe Zilali. A se e ka se ka por hor pe te. Oh! A me ta desh pa hitë pre Zilali ka bon vetë zot e bat vetë vetë zot e vetë ka. Po vetë Zilali, po vetë Zilali. Ta ku. Ta ku. Ta ku. A po je gjithësysh me Zilali, po. A je familje me rujt familjen fort. Po. Zeza Alban. Kemi dy probleme selbësore. E para që nuk i marrin vesh. Po. Nuk shoq më bër. E dyta, ata me sa duket, nuk po merkan vesh asnjëri tjetrin. Po, si do bëjnë tashi? Të shojmë, tu betova sot që do riu, se po plasa unë, ama ka me mermer, e të shoj aj me kapital ti e me kapital si pasaj. Mos më të kërroni, ama të kiqen, mami, mos më të kërroni. E po, ulemi, të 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 po, gjithësysh. Ulemi. Pa, dhe këto. Po, bre. Gjithere dhe shpinë tonë modeste nga vlora. Ka fëndë, ha, jo, ne rrim të tonë me i vend se jemë familje bashkume. Gjithësysh, shumë bukë. Po, li tironi, ore, ka vëndore. Jo, që mirë jemë, është familje eme. Po. Gjithësysh. Mirë, dëgjo, më fali se konë. Po, më fali se konë mua. Po. Keq qenë vla jotë, ha. Ta fillojmë dhe njëmë nga fillimi, vla. Po. Pa të keq. Po, një sekundë, se kemë. Ta fillojmë të prezentojmë. Po, një sekundë, se para se me fillu, kemë rituale tona. Keni rituale, fillimi. Re flamurit të përbashkuar me një dëshire, një qëllim të gjithë. Bravo, shumë bukur, mjafton. Po se e kënojmë sa herë hambuk. Bravo, shumë bukur. Tashi, ju mund a keni pasur në shenjë respekti, vla, po zakonisht jo këtojt në ndeshje. Po me që na i bëtë në shenjë respekti, po qo. Po bëndë ne një... Bëndëm dhe ne himni shqiptar në shenjë respekti. Pa. What do ke tundu? Beka zali me sa mimi. Dur te bali, dhe ke bare. Bore mali, dje ila, ki co bani. Bravo. Aje. Aje. Jam, falem dhe. Gjithësysh. Mirë, jam. Aje! Jam. Gjithësysh, jebre! Aje! Gjithësysh, jebre! Aje! Aje, kapës! O, dëgjot, të sharoj gjithë njëre mirë. Këtu jemi! Aje! Po mos të ishim, do ishi duke fol me ajrin. Këtu jemi, mona, pjesë ima jemi, vla. Se me naftunojmë dhe ne, ke baratysh, do na plasi një moment. Ve vla, pa si edha kines, pëse përtet, se si edha të shurdhub. Jo, po, bërtas mo vla, se mëse 30 era jesi, kur kam vdekur par djevë. Më dhe lafin të... Të dhas lafin e qepa. Qëmë. Po, si... Më falni se një vajz... Me kanë nga emocioni. Që, a ban me... Ga emocioni se një vajz të vetë me kam e kam si vla. A ban me pët, a ban me pët, diçka. Pët. A je. O, zot! Po si do mere... Mami... Qyrtash, a u kam një propozim, një propozim. Një sekund. A ban vajza me djallë, me dalë, diku veç, e mu morë vesh, e na menet, këtu. Po, mam, po. Tu mirë veç. Ja, ty mirë, mirë, të dali vajza me djalin vesh, po duart larg, thoj se hapet kafka me mermer. Albano, kemi pjesë këtej të shkojë. Takoj papën e do. Po, takoj nonë, takoj nonë. Prit se takon ama. Aç nash. Hajde, djalë more u. Djalë, aç nash. E dritarja te veranda do dalin më shkëse kot. Te veranda në shtëpi aty je. Po kem ritualet tona, djalë. Ose harro papën. Ose harro nonën. Ose harro familja! Pape! Nanën! Më keni të drejt!
Po ti pisa të koneve, ti harame mu, pisa të koneve. Po të shketi vlasi, a që mbisu. Haram, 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 qumë që i kësaj, haram. O vla, do i flasë është ti vla, nga po. Flasë unë, mami, shkoti maro puna të kujdes. A t'ja shti dore, bop. Po, vetë më saro, bop. Vjen mermeri në kafkë. Moski me ratë fare, se ja që mbisu në, diti si e ke qupën tënde. Ikë kishën, mami. Oho. Më hangre. Të hëngra unë? Mirë. Na falni se kemi ma befa një da. Të hëngra unë? Së? Hëngra unë? Qika, qika. Që është e horoskopje? Kush? Ti. Qa ka horoskopje? E. O, pasha lahile, se... Ke Instagram. Po, të është veri zaj ka po shkullet. E prefer e zaj ka pëshku e gjelan. Gjelan aty ka bja 4 vjetë për zelani, ka pëdojnë për e tjetë, ka pëshku, ka pëshku dhe për e zi. Aty këna punu e me Suzuka, se ka bo Suzuka su. Babel e kam arsendon. Babel e du forte dhe nonë, dhe kur largona prej bom, smer, meru bom, me meru bom. Familë! Pasha familën! Shko, shko! Një minut. Fali sekund. Që ngeni një familje Circle of Dick, komplet se familje. Albano. Jeni papar. Më falë, urdroni. Urdroni, zotri. A di si ka jo të be papuar? Ajdeni dhe juve. A mu hishë një sy, se më të shapë me nërë, më mama, pas keni qëtë, po shforu një me... Bjeri, grua! O, mama, di si duhet t'i themi si që na e bënë shpita. Po mirë meqë! Albano... Si që na e bënë shpita, u a bëfshim në shpita, tu aja duhet t'i themi. Albano të më falësh, era e fundit... Ty të ndjeri nati në darkun, mos ki me rash. Për kokën të ndaj, digjo, nushua që më thaj, Andrea. Me gjithë nushon aty të dyja palosu. Andrea, që ardhë të takoshë Rozën. Ti shpirti babi një asë. Nuk duhet të shkele të drasë kalbet. Roza shpirt. Qyqa. O, femra ime. Qyqa që shkë. Qashkë, na. Qa bënë të një? Êshtë i dashuri. A i? Kus i dashuri? A i është i dashuri. Po qa është kjo, i dashurja po ndinë si të dashurin, se shpëmari me shë. Po i dashurin. Do të pëj kroku, do të pëj kroku, do të futë dhe. Bo si të dashurin kur djesikë, se shme që shme kutë. E, ku hajde në pike, tu. Ga jeti. Po Andrea më nga Erseka janë qërë. Andrea nga Erseka? Po më. Andrea nga Erseka ti? Po më. E do marë është ti vajzë. Po shtu ka shtu ja do marë ti vajzë ti. Rejt du ka ndej. Zdoja, rezatri. Tëftuar speciale, apartamentin 2 i shle, Lita dhe Roza Lati. Roza nuk është gati. Bravo. Hajde rime në këmë në këmë. Roza nuk është gati. Falenderoj. Me që është, me që janë festat e çlirimit e të pavarësis, Juli, të lutem, Juli. O, Juli, të lutem. Dasim për gjera për çlirimin e Adeut. Bemi një moment serios, se mund jemi serios, s'ka asgjë të keqe. Ne që janë festat e çlirimit dhe pavarësisë 28-29 nëntori dhe ne kemi gjithë për zemër shumë si festa, kemi përgatitur një këngë për to. Okej? Një stetet nëntori, dita e çlirimit, po për mua nën e dashur, dite arestimit. Një stetet nëntori, dita e çlirimit, po për mua nën e dashur, dite arestimit. Ama nëna ime, thuj dash në restime, të veshit të hola, kur të qeli mola. Ama nëna ime, thuj dash në restime, të veshit të bardha, kur të qeli dardha. Njështë apartamentit kjo ishte nada jonë për sot. Kemi qeshe me Juli, me Albanën, me Elionën, me Visjanin, me Cupi, me Egin, me Erandin dhe me Egin. Takimi i radhës, martë të tjetër.